Qytetarët dhe bizneset e Tiranës do duhet të paguajnë taksën e përkohshme të infrastrukturës arsimore edhe për 7 vitet në vijim. Vetëm në vitin e parë të mbledhjes së kësaj takse në 2016 janë grumbulluar rreth 360 milion lek, të cilat do të dedikohen vetëm për shpronësimet e terreneve, ku do të nisë nga 2017-a ndërtimi i 17 shkollave të reja me formulën e partneritetit publik-privat. Partnerët privat i ndërtojnë infrastrukturat e reja shkollore me fondet e veta dhe në momentin e dorëzimit dhe temi të shkollës pra në bashkisë Tiranës ju paguhet një këst i parë i shumës totale të investuar dhe pastaj shlyen vit pas viti me këste për një periudhë 7 vjeçare. Dhe taksa e përkohshme e infrastrukturës arsimore ka një kozgjatje 7 vjeçare, siç është vendosur në vendimin e Këshillit Bashkiak. Kështu që me paratë mbledhura këtë vit do të financohet shpronësimi i shkollave të reja, i terreneve ku do të ndërtohen shkollat e reja, ndërkohë që vitin tjetër ndërtohen shkollat dhe pastaj duke filluar nga 2018-a, me paratë mbledhura në 2017-ën paguhet kësti 2018-s dhe kështu me radhë. Ndërkohë që bazuar në manualet e Ministrisë së Arsimit për ndërtimin e një shkolle, kostoja totale shkon deri në 6.2 miliard lek. Bashkia Tiranës këtë zgjidhje e shesi më të arsyeshme pasi fondet për zgjidhjen përfundimtare dhe të menjëhershme të mbi ngarkesës në shkolla janë të limituara.